Bashkia e Durrësit ka organizuar këtë të diel ditën pa makina. Në kuadër të kësaj nisme nga ora 9 e këtij mëngjesi deri në orën 21 është kufizuar qarkullimi i automjeteve. Të pranishëm në terren kanë qenë edhe efektivët e policisë bashkiake që kanë monitoruar situatën, ndërsa nuk është lejuar lëvizja e mjeteve përgjatë bulevardit Epidam. Kjo ditë është shoqëruar edhe me aktivitete. Një paradë ciklistike që nisi nga Sheshi Liria në orën 10 bëri bashk sportistët e klubit të UTA dhe dashamirës të këtij sporti. Tashmë është bërë traditë që në Durrës, ashtu si edhe në qytetet tjera, një ditë në muaj bëhet dita pa makina. Kjo është për të sensibilizuar njerëzit të përdorin mjet e transporti alternative për shëndetin dhe për që mos ndodhet ambienti. Është ekipi të UTA-s i ciklistëve. Kemi një itinerar nga Volga në Ure Dalanit dhe deri në spital, domethënë ti pak a shumë mbulojmë të gjithë qytetin. Dhe ka dhe ciklistë amator që mund të bashkohen grupit. Në kalendarin e aktiviteteve krahas këtij pedalimi është edhe Durrës Street Fest, duke bërë që në mbrëmje bulevardi Epidam dhe jo vetëm të pushtohet nga muzika.